Perimet me hormone, Rama tallet me konsumatorët, Europa nuk ka kthyer as një kamion. Kryeministri Edi Rama mohon që prodhimet shqiptare të jenë me hormone. Gjatë një tryeze për sigurinë ushqimore, kreu i qeverisë tha se vitin e kaluar nga Shqipëria u eksportuan 300 mijë tonë produkte bujqësore në BE dhe nuk është kthyer as një kamion. Ja çfarë tha Edi Rama. Sipërmarrësit që janë kushtuar eksportit, të cilët vitin e kaluar kanë eksportuar rreth 300 mijë tonë produkte shqiptare dhe nuk kanë marrë mbrapsh as një kamion nga vendet e BE-s. Nëse ushqimet tona me origjinë bujqësore do të ishin produkti hormoneve, do të ishte pamundur që Shqipëria të kishte trend shumë pozitiv të eksporteve dhe do të ishte pamundur të kalojë filtri rigoroz i BE-s. Një gamë gjerë produktesh bujqësore që rritet dhe ka bërë Shqipërinë një vend të dëshiruar. Por gjatë fjalimit të tij, kreu i qeverisë nuk sqaroi që ato produkte për të cilat flet media dhe opinioni publik shkojnë apo nuk shkojnë në BE, që të marrin certifikat dhe pastaj të kthehen në Shqipëri që të tregtohen për konsumatorin shqiptar. Kjo është total e shërën me ata njerëz që blejnë dhe konsumojnë produkte që nuk kontrollohen. Pasi për të shpjeguar kreu në qeverisë, ato produkte që shiten në përtregjet shqiptare nuk shkojnë një herë në BE dhe pastaj të vinë këtu të kontrolluara, por dalin direkt nga fermat dhe serat e fermerëve të pandërgjeshëm dhe shkojnë në tavolinat e shqiptarëve.